Andrej Orizio, kjo është shefi i zyres së organizatës për sigurim bashkëpunim evropian në Bujanoc. Shefi OSB-së sot një vizitë zyrtare erdhi në Preshev ku zhvilloi një takim zyrtar me kryetarin e ri të kuvendit komunal, zotri Sami Saliu. Ky ishte takim i parë për kryetarin Saliu që nga marrja mandatet e tij si kryetari kuvendit komunal. Ata gjatë këtij takimi biseduan rreth zhvillimeve të fundit politike që kanë ndodhur në komunën e Preshevës në formimin e qeverisjes lokale në komunën e Preshevës. Kryetari i kuvendit komunal zotri Saliu pas këtij takimi për Radio Televizionin Aldi tha se ky ishte takimi i parë që zhvillova me shefin e OSB-së në Bujanoz dhe njoftova me zhvillimet e fundit në komunën e Preshevës, u shefi i OSB-së më premtoi se do vazhdoi më tej bashkëpunimin me pushtetin lokal të komunës së Preshevës dhe do të keni përkrahjen e OSB-së për të çuar proceset e para për të zgjidhur problemet që përballen shqiptarët e luginës së Preshevës. Po fillimisht faleminderit. Unë pata sot mundësi të takohem me përfaqësuesin e OSB-së për herë të parë në rrafshin e komunikimit institucional. Shpreha nga ndeshmërinë që bashkëbisedojmë në lidhje me zhvillimet e fundit në komunën e Preshevës, e në veçantë me ndryshimet e pushtetit lokal. Interesimi i përfaqësuesit të OSB-së ishte që të njoftohet për së afërmi me zhvillimet e fundit. Unë, si përfaqësuesi dhe si kryetari i kuvendit, i komunikova gjitha zhvillimet cilët kanë ndjarë në rrafshin institucional dhe u zotua pak a shumë që do të kemi një bashkëpunim edhe në të ardhmen në lidhje me gjitha zhvillimet dhe ngjarjet cilët e presin komunën e Preshevës. Cili është qëndrimi nga ana OSB-së, do të vazhdoj komunikimi njëjtë, raportet e njëjtë, s'ka qenë me qeverisjen lokale dhe me qeverisjen e rinjtë? Po, është e vërtetë se ai deklaroi që ka pas një komunikim të mirë me ish-kryetarin e kuvendit dhe u zotua prapë që do të kemi mundësi që të vazhdojmë urinirën e bashkëpunimit në gjitha preokupimet cilët do të hasemi në vazhdim. Edhe njëherë shprej pra gatishmërinë e qartë që komunikimi do të jetë i drejtë për drejtë dhe në të mirë të zhvillimeve të proceseve të ndryshme. Shefi zyres së organizatës për sigurim dhe bashkëpunim evropian uroi qeverisjen e re lokale në Preshev dhe i premtoi mbështetjen e OSB-së në të ardhmen.